Këto tre universitete që ju keni, këto tre fakultete që ju keni vënë aty, në të tre fakultetet, lutem, në tre fakultetet, të tre fakultetet pedagogët janë shprehur pro atyre. Pra që do thot, filologjia, drejtësia dhe shkencat sociale, pedagogët janë bashkuar me studentët në fakultetet e tjera. Pedagogët kanë qenë të dyzuar. Pra janë ndarë në grupe. Absolutisht janë ndarë në grupe. Dhe herë drejtuesit e këtyre fakulteteve kanë thënë, madje edhe ai i bujësorit të Tiranës, edhe tek fakulteti i arkitekturës, kemi dëgjuar shprehje që do të mbahet fakulteti i bllokuar, ju vazhdoni protestën, ne jemi me ju etj. Sot komunikova me disa studentë arkitekturës dhe gati qanin, sepse kishin dëgjuar që sezoni provimeve do jetë në mes ose në fund të shkurtit. Po. Dhe argumentimi i tyre është, si mund të rikuperojmë ne 50 ditë, 55 ditë sot, që 55 ditë bojkot total, po, të paktën me përjashtime të disa fakulteteve dhe në disa ditë e fundit. Pra kemi një situatë nonsense, ku vetë studentët nuk dinë se çfarë do bëhet me ta. Duke qenë se dolën në protestë